të tjera është një reagim kur shohin shifrat e tilla, kanë reaguar thënë të drejtën për gjithë deputetët, jo vetëm për pozitë dhe opozitë, por këtu ka nisur një debat. Nuk tashun që ka pas po, reagim vetëm jo, për ditën. Jo, absolutisht, un vetëm për ndoshta për ta sqaruar për publikun, por këtu zonja presidente ka pasur një nëse mund ta quaj përplasje me mediat në një reagim që erdhi pas një shkrimi në media për të cilën u distancua Asociacioni Gazetarëve të Kosovës dhe u kërkua një falje publike, u morën disa masa që është mirë dhe gazetarët besoj profesionist distancohen, por në anën tjetër kishte një reagim për cilin prap reagon Asociacioni Gazetarëve të Kosovës, sot edhe Federata e Gazetarëve Evropian, për bashkëshortin tuaj njëkohësisht është edhe zyrtar publik, zotri Sejdiun. Ju e komentoni këtë? Sadriun. Sadriun, kërkoj falje. Ju e komentoni këtë? Në ndoshta ta japi pak një farë konteksti, sepse konteksti është i rëndësishëm për gjithçka në këtë fazën, jo vetëm cilën po kalojmë ne, por gjitha vendet të dezinformimit, i cili është një prej rreziqeve më të mëdha të demokracisë. Si presidente, edhe unë dhe familja ime kemi qenë vazhdimisht jemi sulmuar nëpërmjet një propagande të tmerrshme, e cila pastaj u dëshmua edhe si tendencë e zeza në të bardhën me atë shkrimin për me i qepu që u publikua në disa media. Dhe ajo e tregon tendencën. Nuk është gabim, ajo e tregon tendencën. Dhe nuk përgjat... e pranoni këtë kërkim faljen, presidente? Ka pasur një kërkim falje? Jo, natyrisht kemi. Ne si presidencë kemi kërkuar kërkim falje publike, kaq. Asë gjë tjetër nuk kemi kërkuar. Prandaj kanë qenë të çuditshme, madje qesharake, tendencat e disave të thuhet që ne kemi kërkuar koka gazetarësh. Është absurde kjo punë. Të kërkosh kërkim falje publike, kur publikon që duhet mi qepu presidentës, unë nuk e di, a ka më minimale se sa kërkim falja publike. Dhe me ka që jemi mjaftuar, kemi komunikuar me ta, i kemi pritur, ju kemi dhe në ko, kërkim falja publike ka qenë e vetëmja që e kemi kërkuar.